pas sulmit në fushën e gazit, Irani është kundërpërgjigju goditur infrastrukturën energjetike në vendet e gjirit. Dhe një sinjal të fundit që kapa unë, një fjalë të fundit të Trumpit, që do t'ju sulmoni ashpërsisht është nëse sulmoni Katarin, më duket. Katarin tësh. Një gjë të tillë. Pra, në çfarë është lufta dhe ç'po ndodh? Që janë gjërat më të rëndësishme? Duket se përplasja me Iranin ka hyrë në një periudhë goxha me një përshkallëzim goxha të lartë, përderisa pati një vit kuqe, të paktën unë nuk kuptua që nuk do preke çështja e energjisë, dhe gjithë vëmendja ishte përqendruar tek Hormuzi me idenë që të gjendet një mundësi zgjidhje që Hormuzi të funksionojë dhe mos ndikojë në një krizë globale. Megjithatë këto 2 ditë pati një perceptim shumë negativ, do të thoja unë, dhe kjo lidhet me sulmin që u bë impjantit gazit në Bushehr. Është një impjant në Iran, është një impjant shumë i rëndësishëm sepse prodhon 20% të gjithë gazit të Iranit. Shtetet Bashkuara të Amerikës u distancuan nga sulmi dhe ja lanë gjithë përgjegjësinë Izraelit. Megjithatë brenda shtëpisë bardhë si gjithmonë ka deklarime kontradiktore, dikush thotë që kishin dieni dhe dikush thotë nuk kishin dieni, po kjo është ajo që presidenti Trump paktën tha me zërin e tij që nuk kishte dieni, nuk kishte dhënë miratimin. Por çështja e goditjeve të impianteve energjisë është, sidomos së Busherit, është një perceptim shumë negativ, sepse Bushehri si qytet, Bushehr, përveç se u godit impianti i gazit, u hodhën një 2 raketa afër një centrali bërthamor. Po në të qytet, po në periferinë e centralit. Tani historia e këtij centrali në Bushehr është një histori interesante, është i vetmi investim kapital i dukshëm që ka Rusia. Ky central në vitin 2011 ka filluar ndërtimi dhe është marrë përsipër nga Rusia. Dhe Rusia ka një 400 specialistë që punojnë aty, edhe banojnë. Rreziku ishte shumë i madh, sepse kemi të bëjmë me central bërthamor. Ndërkohë që ne flasim për rrezikun e perceptimit të një përplasje bërthamore ndërmjet fuqive të mëdha, e vërteta është që qoftë Izraeli dhe qoftë Irani nuk kanë nevojë të hedhësh bombë bërthamore sepse kanë centralet bërthamore brenda vetes. Se mjafton të sulmosh centralet dhe është bërë e zeza, le të themi. Çfarë për herë të parë kemi reagimin e Kremlinit dhe Moskës. Kremlini kërcënoi menjëherë Shtetet Bashkuara të Amerikës, po Izraelin e nominoi, në qoftë se do prekësh centralin bërthamor ku punojnë specialistët rus, përgjigja e Rusisë do jetë ashtu siç nuk e pret kurrë. Nuk e ke parë kurrë më herë, ndonjëherë më parë. Pra Rusia fillon del haptas në një përplasje për herë të parë. Deri tani ka qenë neutrale, ka bërë thirrje për ulje tensionesh, ka bërë thirrje për mbylljen e konfliktit, por herë të parë percepiton në këtë situatë. Tani nga ana tjetër, kush ishte reagimi i Iranit? Irani goditi Ras Lafanin. Ras Lafani është 90% e gazit të Katarit. Aty është Ras Lafan. Dhe kjo që një goditje shumë e madhe. Ndërkohë që vetë Irani... Ishte goditje e madhe për faktin që ishte gazi, apo shkaktoi vërtet një goditje? Shkaktoi goditje për Katarin njëherë sepse është 90% e gazit Katarit. Jo, e kuptoj që është 90%, po ti mund ta sulmosh dhe të mos e dëmtosh. U dëmtua. U dëmtoi. Ka dëmtime shumë da. Dhe dyta, hapet loja për të kaluar në një fazë tjetër të përplasjes goditjet e objekte strategjike energjetike. Se kur flasim për objekte strategjike nga dishu vetëm nafta dhe gazi është, nuk ka ndonjë gjë të madhe. Nafta dhe gazi. Dhe po hap kjo lojë, Irani goditi impjantin e Katarit dhe kërcënoi Arabinë Saudite, edhe Kuvajtin dhe vendet e gjirit me të njëjtat sulme. Ndërkohë në të njëjtën kohë Irani gjithashtu po luan, si thua, po përmend kartat në dorë që i ka gati, po përmend historinë e hudhve, që akoma nuk janë futur në luftë. Pra nëse do kemi një perceptim përshkallëzim pak më të lartë, mund të futen dhe hudhët matan dhe të na bllokohet dhe Bab Mendeb, që është një tjetër artere shumë. Ngushtica e Mandebit. Është ngushtica e Mandebit, sepse është një tjetër artere shumë e rëndësishme e ekonomisë globale. Tani çështja është shumë e thjeshtë, zoti Rakipi. Oferta e Amerikës është kjo. Hormuzin në këmbim të energjisë. Hapni Hormuzin dhe ne nuk prekim energji.
po sa është i gatshëm Irani të pranojë oferta të tilla. Irani i ka abandonuar. Nuk e pranon. Nuk e pranon ofertën. Dhe ka demagogjikte apo nuk e pranon vërtet? Nuk kemi asnjë hap, megjithëse flitet gjithmonë për kontaktet e Witkovit këto 2 ditë të fundit me ministrin e jashtëm irakxhi iranian, e vërteta është që nuk dim se çfarë po ndodh dhe Irani nuk është i gatshëm të mbyllë një marrëveshje me Amerikën pa garanci ndërkombëtare. Dhe në garanci ndërkombëtare Irani nuk kupton në radh para Rusinë. Sepse ka bërë dhe marrëveshje më përpara, në luftën e 12. Pra duhet Rusia për të realizuar kjo marrëveshje? Jo, në momentin që fuqitë bëhen pjesë të marrëveshjes, nuk është e lehtë pastaj për palët që të hapin konflikt. Ky është problemi. Por Irani ka mbultur aty që duhet të jetë Rusia. Patjetër. Domethënë Irani nuk është i gatshëm të mbyllë një marrëveshje paqe me Shtetet Bashkuara të Amerikës pa një garanci ndërkombëtare dhe garancia ndërkombëtare në radh parë nuk kupton Rusinë. Qartë, përpara se tym të kolegët e tjerë dhe të ftuarit. Zoti Shehu. Përshëndetje gjithëve. Patëm një rezume të zotit Gjinishi për momentet e fundit, se ne e trajtojmë çdo emision si një ngjarje, si luftë, një luftë ndodhur rishtas. Tani, ç'mendoni ju? Ju keni qenë një ministri punët jashtme, një diplomat i suksesshëm, domethënë në punën tuaj në Partinë Demokratike, një politikan i njohur i këtij vendi. Ç'mendoni ju? A bëri mirë Amerika apo është gabim në këtë luftë? Sigurisht ju do thoni mendimin edhe partijak që keni, se nuk bëni dot atë që bëjnë këta që kam thirrur unë këtu. Mbi të gjitha, apo e fiton Trump këtë luftë, se Trump i ka thënë citoja njëherë kryetari i parlamentit, thoshte në 9 ditë ai ka thënë 10 herë që ne mbaroi lufta e fituam. Apo e fiton Trump këtë luftë dhe ç'mendon ti tani? Shiko, e para një është e vështirë të japësh një përgjigje për pyetje që bëhet janë shumë të vështira realisht. A bëri mirë Amerika që sulmoi Iranin apo jo bashkë me Izraelin? Kjo është një pyetje diskut, një pyetje e cila kërkon do marrë një përgjigje ndoshta mbas shumë kohësh, ku shumë gjëra të qartësohen, të dalin në sipërfaqe dhe të dihen gjërat. Por diçka duhet të kuptojmë qartësisht që ai rajon nuk mund të lihet në dorë të terrorizmit. Kjo është e sine qua non. Në atë rajon, i vetmi vend demokratik është Izraeli. Duhet jemi dhe të sinqert. Ai rajon është një rëndësi të veçantë. Dhe nuk mund të lihet në dorë të skërcënimeve të fanatikëve. Edhe aq demokratik zoti Shehu me atë që ndodhi në Palestinë. Është tjetër diskutim. E bëjmë një po shumë demokratik. Është kredem ku votohet. Demokratik vritën 20.000 fëmijë, domethënë është pak çuditshëm. Shiko, është tjetër problem apo. Aty votohet, është një vend demokratik. Ja, le ta debatojmë. Po. Ja të vazhdoj zoti Shehu. Dhe është i vetmi vend demokratik në atë rajon.